Oroz Alabi, Ishte nona. ke fillu edhe ti duke bo minimola kota funit. Pse? Pse? Se kam ditë për Rozën, për qa fut dhe loj barbone ti që shaj njërës mra për kava, kot, kjo që ishte tani live, e di ti kush është? Unë nuk jam bobën e Ti, masës, zemë. i minut, unë me bo me kapa dhe më falë se më futur ke live jodë nuk du të ofendoj, do e veshë me manifun, e do e qërë ke rrugë, unë e kam respektuat barbon, edhe i ka shajt në për live, duke bo video ne. Për në gjithë them barbonit, e ma njërzit ke hoteli, ku është ane, se i s'ka kurri, po vetëm po s'futa më dorë, në të futë që më dorë, ty dhe ca tjerë, pa jo veshë me manifun, po mos më thoshin ujë kur shjakut. Jam njëri ju mëjtë degenerum. Dedikim kë nga ujku shijakut për personat e tjerë. Un kam Shiko, respekt, e di kam kush e respekt për mira? gjithë shqiptarët. Un kam respekt për gjithë shqiptarët, për njerëz të mirë. I love you, them you do shumë, e Zoti ju bekoft me gjithë familjet. Po çfarë janë njerëz negative, barbone që shajnë mbrapa kafët? Po, Nuk e po. kanë idenë u do si mund të mësojnë. Nëse ti si ke qenë, po i lem këtë temë. Hyrë shumë e ngërë, qa problemi ke, qa problemi ke. Jam i çojën tu mi çik me thon drejtë nëse. Ti çka ke bë? Mirë ke qenë. Mirë zemra, një pytje kam, pse ke vënë këtë filtrin dhe Po, mustaqe? sepse më shkojnë bra, kështu ka pasi e gjatë gjenë ka qenë burë shtetin, ja bë. Edhe ujku kujtoj kohët e gjatë gjenë vjerit, pa mësi se jam ditinë dhe nëse dishtë, po. Gëzuar zemra me Po. friz, kjo shpia më e re. E kemi me limon dhe me ginger dhe ka shishet të zez. Gzuar. Gzuar edhe nga ujku, edhe zotit ujt me gjithë familjen, ty edhe shqiptarë njërës e mirë. Gzuar zemra. Ta sugjeroj këtë pijën e re. Respekt dhe për çunat e peqinit, vlezit që po ndjekin nga Birmingham, se kam shumë shokë mi që ne. O, E Zoti ujku. rujt. Edhe O, gjithë ujku. vlezit e mi, gjithë O, shaksin, pa ujku. Alo, përjashtim. alo, Po, alo. mësui. Jetë live vim, si të bëjmë Sorry. pijot. Sorry. I'm so Aj, aj, sorry, zemë, mësui. përshëndrau këtu, përshëndrau këtu. Ke hysi amë gë, hold on, pretty second. Po, Tani, ujko është i lindë, a këtëm. Mësui. futesha, jam fut në Instagram këto ditë o zemër, edhe më ke dalë gjitha ndej në përfaqe të ndryshme memesh. Qa ke bo këto kohë të fundit, o ujku të Hiç. rik, ujku shijakut, më falë zemër, qa ke bo këto kohë Po të ça fundit? përmend lepra me ti shkoj goja ke lepra ti, ça du lepra tu në Instagram. Ça bok Lepra. çu di? Më falë, shpirtë, më falë. Janë emra Jo tani gjuhës. këtu, ka fal Zoti. Jo tani u ftova kitchen me gjithë dy shojtë e vetë nga Tirana. Edhe i mora i çova ke qershit, jo seks me, nuk kam bë seks, Na nuk e falë, shof na kitchen falë, me unë nuk atësion. dyshova gjë, na falë, nuk dyshova gjë. Po kam parë Ujku, vite të që shashe, ta kështu si dishti, bebe. i minut, jo që ta dishti, ujku ka femre që kanë vitamine, proteina, femre që ka ujku, s'ma me menja, janë trallë, jo se s'ka, kanë njerëzit, po jo si ujku, ujku është, nuk kam qef me i bo qefin vedës, u i ka me prova, gjdo gjo, kur t'vike misioni, do të regoj, Bëje edhe t'i live. shof shti, privat, se kush është ujku. Nëse thjesht vetëm ka bërë show me kitchen, një puthje. Disa më thoshin si ke puthi kitchen. O robi Zotit është, unë nuk jam tip që i përbuz njerëzit. Unë nuk jam nga ato tipa që i përbuz femnat, ato që janë bukura ose ato që janë myll ke balli. Nuk ka të boj, mjafto vetëm thjesia e femre që ka shpirtin e pastër. Edhe unë kam respekt për kitchen, e përshëndes me gjithë shoqjet që erdha dite, edhe Kallini pikal. Ka që dhe kalini aty. Edhe i Big Show, se mi se bota mos e to, vishët ma gjedoms, vishë koncentrate. Ezo, shiko, Me zonë gjithë të malohet. puthjen me kiqen që bëre ti, tani, ti me kiqen flisi dhe ke fjërtu më për para, po e bona atë gjusaj takove se kishit losi mua bet për boj qik Po zhurt. jo më vun ba se du me bo pak show business, se ti e ke idejnë që do të thot show business, di se se kuptoj. Do të thotë që Ujku Shqako do është mredi Instagramit me pak fjallë, edhe i vetë një aktorë, u dhënë. Pra ti Ti bimë aktori shkullë sa fare. ime, ore Nuk qiko e të di... zvershëm ju, na roft neve vitet e televizionit, e CV-a, emisionet, e produksionet, Unë s'kam dalë fare në ja për ti emisione, unë vetëm nga tele...
Unë vetëm nga telefoni mjef gjithë Shqipnia të thush. E më Roza Lati. E, për ty kam respekt veçantë. E di pse? E di pse fiton respektin nga ujguti? Ha, zemrë, më thuj. Vetëm nga e që je femër e thjesht. Nuk e shoh femrën unë nga bukuria, shoh nga thjeshtësia. Edhe unë jam. Se ta kesh. Ta kesh tu ke truni edhe ke vallë, ke veshje si kam mëson të vjetë që unë ja alluroj femrat, ja respektoj nga thjeshtësia që kanë edhe nga pasërtia e shpirtit. Kaq, nuk më intereson bukuria me yllë balli. Se e di se është një shprehje e vjetër. Do e kesh gjuhë besoj. Është një shprehje e vjetër, nuk çolon domori ke veshët, se nuk hecën domori me vesh, po hecën me kom, apo jo, domori çolon ke kom, dy ke veshët. Bravo. Edhe punë e femrës. Bravo, bravo. E, tani do të pyes unë si Roza, se kurioze jam për gestin që ke bërë me kicën. Si të duk puthja me kicën, mirë? Si puth të kicën? Ajë më puthje, po, jo se e shiova, u donë se, që të puthësh duhet të shiosh i femrën maksimum, apo jo. A ishe thjesht vetëm puthje show, kajs? Kur kam par video, e ke puth kiqen dhe një moment a ke kafshu kiqen anë i gjosë, sepse si që ishte duke u puthur ajo, i ku qi kshu si mrap, shi moment, kshu. Jo, e ke kafshu jo, kushu? Ajo ishe thjesht, ajo ishe thjesht gudëlisje e ujgut që po kshu. Jo se e kafshu, se me bo me kafshu ujgut dhe i bi me bo me sheja.